Ditari është një djalë karizmatik, me priardhje nga kuliqi, por i emancipuar në shoqërinë e qytetit. Ai studimet i kreu në Universitetin e Prishtinës, dega e gazetarisë. Vazhdoi karrierën në një TV lokale, ku moderonte një emision me top lista muzikore. I etur për të arritur majat, ditari, që edhe në shkollë fillore ishte nxënës që dallohej nga të tjerët, vendosi të largohej për të bërë gazetari vërtet. Karriera e tij mori një kahje tjetër, kur një natë të vonë, duke shikuar televizor me një sy të mbyllur, ai pa një moderator i cili ishte duke intervistuar një politikan në Shqipëri. Mënyra se si moderatori insistonte në të vërtetën, e bëri ditarin të ngrihej nga fotelja. Pra, ishte ky momenti, kur ditarit i ndryshoi jeta. Veshi teshat e tij të vetme formale, aq formale sa ishin në atë kohë, dhe doli para pasqyrës. Unë jam ditar Gashi, tha. Rregulloi kravatën dhe me buzëqeshje u largua nga pasqyrja. E nga ai moment, ditari fitoi vetbesimin, i cili e bëri të kërkuar në mediat më të mëdha. Pati e solli në mbrëmjet e lajmeve, e ditari nuk ishte kur më i gatshëm të sillte të vërtetën para publikut. I pandshëm, serioz, strikt dhe sharmant, ditari është shyhyreti i mbrëmjeve. Unë jam ditar Gashi dhe ju po ndiqni mbrëmjet e lajmeve. Ky emision mundësot nga Temaj, Saç Pizza, Konsoni, Unioni Financiar, Selmans Network.